Bertonin. Si të kam, mirë se erdhe. Jep një herë, more, të të shojë, more, qa mrekullira është bënd ti. Hajt një herë, bëllë një rëtullit tjetër. Aha. Opa, vetëm mos më din nga studio. E, po si është mundur, Ulu, falenderi që erdhe sot. Kaq, kaq, kaq. Pesë të tjera pasaj shikojri në rrjetet sociale. Oh, Berton, mirë se erdhe në program, falenderi që e sot këtu. U fute kështu me vrull të madhë në studio. Ti je mjeshtri patinave, vla. Po, sa vjeç je? Se unë ta 17, duket... 20. 20. Po. Thon nga 1-2-3 vjetë. Po, s'ka që. Kur ullet është mirë, mos të t'vitrisi. Që të bëm? Ti je një talent, ti ke shumë vite që merresh me këtë punë, realisht, është një pasion yti. Unë dua që të shojmë bashkë një klip tani, dhe të kuptoni se qëfar mrekullira është bënë këtë djalë me patina. Unë vetëm duke e parë, friksojmë, imaginoni, imaginoni se sa kocë ka mund këtë thyrë, nuk e di, dhe të pasaj, ndjeki pak klipin. Gjarë 2016 në kjo? Në shka, të jetë 17. Ua, o përtojmë ti nuk jenë Terezi, vla. Jerë me të vitë që shofë unë, kjo është... Jo, me në Terezi. Kjo është dhe sigur, të? Në Terezi. Në Terezi. Do të pysë pritë dhe tu, po pritë se do dalit dhe atje. Shiko, falemderit njerë që e sot në program. Falemderit tjua. Sa vjeç ke qenë kur ke njësur për herë të parë, kur ke hypur në patina për herë të parë? Për herë të parë i kam njësë në lagjët, të më drejten, që kanë përbu qunat, si e thonë, mjepi gjirët i përvej, hynë një dëshira për të vazhdu më te, pas taj më vonë, morëm edhe patina, 5 vjeqë. Sa more? 5 vjeqë. 5 vjeqë? Atërë njësë gjithë dhe gjithë, me gjithë dhe të mosha soqë me kam pa shumë që kanë, i qenë prindirë për patinu, për të bë patinash, i njërën për patina. E vërtet është? Për dursuar. Po, jam dhe akord me ty, kjo është mosha e duhur. Me gjitha të diferenca, sepse njërës që bëjnë patina, që jetë me patina ka sa duash. Diferenca, dhe më tonë ka sa duash, ka. Oke, ka, po. Po ka. Diferenca jote, me të të tjerët është që i bëllat të shmëndurirat. Kjo është më e veçanta, dhe duhet guximi madhë kam për shtypje në. Duhet, normal. Duhet guximi shumë i madhë. Për shpallë guximin, ajo është gjitha. Pse të reqin ka shumë patina, tani më thuaj pak? Kanë qefin e vetë, se mund të shkosh ku të dush, s'ke nevoj për asë legjoj, asë makina, asë autobus, asë të esë shkom, marën punë më shpet. Se vuan trafiku në Tiranë, fare, fare, fare. Maksimumi gjysore për ku da. Për ku da. I përdojnë në përdiqëmëri, do më thonë, po, për ditë. I manë gjithmonë me vete, apo gjithmonë të veshura? I veshim gjithmonë. I vesh gjithmonë? Po, për ditë, s'ka di që zdalim. Po në kafe, shkollë patinë në kafe? Po. Me vërte? Po. Kur futesh në për lokale për kafe, tashim të vërte? Gjithëm pak shumë. Gjithë shumë që ditë shumë? Normal, e që me patina në kafe. Me patina në kafe, po nuk të ndihesh fare në siklet, ti punë madhe lëqurin të të duhet. Atë muhabet kanë njerëzit, e vërtet është atë muhabet kanë. Sa herë je rëzuar, vëllata, një më thuaj? Sa herë jam rëzuar, së nëmrohen. Ska fund të rëzume, se po nuk rëzove, nuk mësën si e thanë... Po thyrë ndo një kocë këtë? Ja, thyrë, ja, ja. Thyrë, ja, kështë patinat, ja. Paset vramet e tjera, normal. Ska shpëtim, të shi gjithdo sport, si bicikleta, si motori, si gjitha janë futbolit, dhe rëzore, dhe vritesh. Okej. Nuk ka bërë njëherë, nuk ka bajtë njëherë mundja kur je rëzuar, që mund t'je shvrarë, se okej, e kuptoj që ndë njëherë je rëzuar, je vrarë më pak, po ka patur asë që je vrarë dhe më shumë, besoja, vërë. Normale.
Nuk e menduar e detale fare të të fi kohën një ditë? Jo, fare. Ja. Kam pas shef që ti vazhdoj prapë. Se njëta gjë është dëvrit, është dëshërot. Okej, okay. Jo, mirë, s'tem gjë. Asi këmbë, asi gisht, asi dorë, asi e fare, i që, okej, okay, shumë mirë, mirë. Tani, çfarë duhet që ti bësh gjitha këto manovra? Do më thënë, përveç e ku libri që duhet të rishën to, që anume ke këmbën? 21, diçka tjel. A, jo, s'më bëjnë, që do të kisha provuar, që do të kisha lënë na, që do të kisha jo, parë këtë grisë. Kam qenë edhe instruktor. Edhe instruktor ke qenë, a, bravo. Par vjetë. Po, s'më bëjnë, s'më vajti mundja, nuk më bëjnë këto, se kam këmbën më të madhe. Por, përveç e ku librit, se këto janë patina teke, i bje, apo jo? Përveç e ku librit, qëfar duhet tjetër? Po, si është duhet, që i thonë, dalësh më përditshmëri që ti praktikosh. Praktika. Po, praktika është më shumë, se ka njerëz që do më thonë, e vazhdojnë, dalin 2-3 ditë, e pasaj s'dalin më, dalin mas i jave. Po, të shi, ke arru, që ke fillu, edhe i bitë, tani isim prapë nga fillimi. Kurse kërë praktikon, e mësonë, duket me letë, pasaj duken, thjesht të letë afare, pasaj. Nuk janë të vështira, po të mësosh. Pas kaq vitesh që ti merresh me këtë pjesë, ke filluar ta shfrytëzosh në kuptimin e mirë të fjalës, që do të thotë, ke filluar të marrësh një lloj feedbacku, po. Të marrësh nëpër reklama, bën show të ndryshëm, bën shfaqje pra të ndryshme në rrugë etj etj, street art, po e quajmë, kështu se street art futet kjo. E ndjen këtë pëlqimin e njerëzve, që njerëzit fillojnë edhe të shohin me kuriozitet, i pëlqejnë. Shohin shumë. Si të bëjnë? Ju pëlqejnë. Sa i kanë qef, sa edhe jo. Unë jo, për shumë. Por të bënd të ndihesh mirë, ke filluar të përfitosh në thojza për mirë nga patinat. Nga si ajote, pse? Po, është si sport, si gjithë sport tjetër. Ka avantajët e veta. Ok. Në për reklama merë pjesë tashmë, të marrë në për reklama, ku ti performon. Unë kam një pytje shumë të rëndësishme, që kam përshypjen në shpytja më rëndësishme. Mami dhe babi çfarë mendojnë? Normal, nuk i kanë qef. Nuk i kanë qef, ja. S'kan qef që dalë, se të shi, si që do prind që do thonë vritet fëmija. Shumë, si kanë qef. Të kanë dohën të njëherë të t'i kenë, ta kenë bërë ben, të ja, t'i kenë fshehura, të t'i kenë marra, të t'i kenë hedhura. I kanë marra, i kanë hedhë, nga qinerë, po, po. Dhe ti prapi ke veshur? Normal që ti veshën prapë, si. Sot çfarë mendojnë që ti shohin kështu pak më profesionist? Po prapë kanë ato që jo do vritesh. Si çdo prindi, po. Si çdo prind. Meraku, më shumë. Meraku, meraku. Patinat e mia të para i bleva 6 vjeç thua ti. Ishte një knajsi e veçantë. Po, edhe patinat e para i kam pas, domethënë, që janë këto durata para, durata mbrapa. Po, që janë dopjo. Po, ato janë më të vështira se këto. Pavarësisht se duken këto më të lehta kështu. Po, ato janë. Duket ato më të lehta. Po, ato gjasme që ke stabilitet, po. Po, kanë jo. Pa, kanë si skateboardi që ikën si kështu, ke parasysh? Pak më ndryshe. Nuk jam. Ja këto. Besoj e kupton që unë nuk jam tipi patina, fare, domethënë nuk është të barbësh ka kjo punë. Megjithatë guxim të madh. Pastaj ti e doj çik adrenalinën, se po shoh disa video të tuat që nuk e di nëse i kanë para mami apo babi këto dhe po japim ne për herë të parë, nuk e di. Po e doj çik ej. Po çfarë bëra ti për ti? Po ja. Çfarë ka dish ajo? Tarat spallat? Tarat spallat i peskaç apo më shumë? Kaç? Peskaç. Të pëlqen adrenalina aty. E ke qenë pa dëmtuar. Po. E kuptoj, në ende pa fjallë dhe të dina. Se duke parë dhe njëri unë, që buaj edhe ka rëcitë, dhe jam po bibe rëcitë, duke parë fjallë aty, këtë dhe friksohëm. Unë, që të pëlqen adrenalina? Se pëlqen pa aventura? Po, sportet ekstreme, praktikisht, të pëlqen. Të kam njësë që bërë që kalem e që i vogë me këto, dhe të në që vejë që dhe është dhe është i bosh, si e thamë. E eksplorosh, patina, këto, në lartësi, qërë bërë dhe të bërë? Lartësi kam qef, përse. I ke qef, po? Kam pas qef, të isha, të rrasë, si e thamë, që rrishëm që kalem e dhe lorë para. E kuptoj, sa sekrete për i themi prindërve të tu sot, mësimin më the, për herë të parë, ke hypur në patina, kur ke qenë fëmi, ku ke qenë 5 vjeç. Çunat e lagjës ta kanë mësuar? Mësuar? Jo, vetë ashtu. Nuk është se mësoj. Hyp, kapur, zau, çau prap. Kuptoj. Si të gjithë. E kuptoj. Si fillime. Vazhdojnë të jenë merak prindërit e tu. Nuk ta kanë bërë akoma ben, nuk kanë bërë akoma ndonjë kusht që ti heqësh dorë nga patinat. Prap nuk do heqësh dorë. Nuk do heqësh dorë. I ke bërë tatuazh, ha? Ja, do tatuazh. Ja ta tregoj pak. Tregojeni pak, mbaje pak të lutem. Ja ku e keni tatuajin e
ja se vina, bashabash, ja te kësht, e ke bërë tatuazh, është pjesë e pandarë jote, nuk kam që të them, unë ty, nuk kam që të them. Ti përdor patinat e tua dhe kjo mua më pëlqeu shumë, edhe në trafik, a nuk është e rrezikshme? Se në Tiranë, do më thonë është shumë, kam përstimin është bërë rrezikshme se sa, s'kosh në përlarësi. Nuk hesin shumë se, as shoferët si e thonë, nuk shofin shumë pas syre, as nuk hapin sinjale, motorat futen krosi bicikletash, dhe të shofësh, ti është 100% aty të kontrollosh rrugën, se të vje paprit, edhe të qopë se jeti më të rezita, atë të vje tjetër. Të vje tjetër, më normal, normal, e kam parasysh të qenë. Kisha vështirësinë e ekuilibër, jam rëzuar disa herë, por kam mësuar me kohën. Tani, ekuilibri është më i vështiri. Ekuilibri në mëson me ditë të para, pasaj si bazat. Maksimumi i javë që të mësosh të hecësh mirë. Të hecësh, dhe më thamë. Si është hecëja. Javë të intensive. Si është hecëja, normale. Jo, të bosh, si e thamë. Si është, qëkosh të aty, të bosh në e rrethë, në gjotë vogël. Se këshu vinë ato, avash avash, duke mësu hecën. Pasaj, jo të hudhëm nga i bërdur, jo pak më lartë. Fillojnë. Jo, e kuptoj, jam shumë dakord me ty. Shiko, kanë filluar dhe të duken si këpucë këto, dhe më thonë, se kur ndihesh më mirë këto se sa në këpucë. Apo, a i vesh më shpesh këto se sa këpucët normale? Të dyja, gjusë. Gjusë, më? Po. Ndihesh më mirë këto se sa në këpucë realisht? Ndihesh më mirë duke... Më mirë me këto se sa, për shembull, më atletë nga këtu, deri në vend, ti do të shkosh më shumë se sa me këto. Kurse me këto, je edhe më shpejt, po edhe më, si e thonë, më në palodhja. Shkon edhe më shpejt. Ja, je bëgjera komve, mund bësh 5-6 hapa në komë. Okej. Bi fjale. Cila është ndra jote më madhe për patinimin? Kampionate. Kampionate? Ka kampionate? Jashtë po, po ja. Në Qipri sigurisht që s'ka. Jashtë ku, cili është kampionati më i afërt? Më i afërt sezon, Italik du të ketë kam përshqipin unë? Franca të kanë, Qemerën, Gjermania, me gara, pse jo? Pse jo? Mendojnë që je i aftë për të konkuruar fort? Edhe ato që janë atje, janë trajnu që janë atje. E kuptaj. Unë gëzova shumë që të njoha, gëzova shumë që të pash, faleminderit që ishe sot në program. Realisht, të më thonë, nuk e disë si e bënë këtë gjënë, hajde qohë mi qik, hajde qohë mi qik, më dilë këtu, po është ta shikoni, ja. Unë hecë, këj lëviz patinat, mërë vla, dhe më thonë e kuptoni, dhe duke të më i gjatë, kjo është e bukura. Shumë faleminderit që ishe me ne, mbyllim kështu programin për ditën e sotme, faleminderit, shihemi sërish nesër, mirë pafshim, mirë pafshim.